Forcat ruse kanë marrë nën kontroll edhe një tjetër bazë detare ukrainase në Krimen, ndër të fundit që ende ndodhej në duart e ushtrisë ukrainase. Një zëdhënës i Ministrisë Ukrainase të Mbrojtjes tha se trupat ruse hyn brenda bazës tjetër detare, Feodosia, dhe vendosën aty flamuri në rus. Zyrtarët rusë të mbrojtjes njoftuan një ditë më parë se flamuri i Rusis tashmë valvitet në të 189 njësit ushtarake që ndodhe në Krimen e aneksuar. Ndërkohë, pritet që brenda kësaj jave administrata e Rusis të vendoset në Krime dhe që policia, mbrojtja civile, inteligenca vendase dhe strukturat të tjera qeveritare të harmonizohen me ligjin dhe procedurat ruse deri më 29 mars. Pas rritjes së numrit të forcave ushtarake ruse në kufirin me Ukrainën, komandanti i lartë ushtarak i NATO-s, generali Filip Bredlov, paralajmëroi se marshimi i trupave ruse në kufit përreth Ukrainës paraqet rrezik për rajonin Transdniester të Moldavisë. Ndërkohë, sot udhëheqësit e G7-s, grupit të ekonomive më të avancuara, do të diskutojnë për masat shtesë ndaj Rusisë pas aneksimit të Krimes. SBA-ja dhe BE-ja tashmë kanë vendosur sankcione për ngrirjen e aseteve dhe vënien e regjimit të vizave për personat e rrethit të ngushtë të presidentit Vladimir Putin. Ministri Gjermani Financave Wolfgang Schäuble tha një ditë më parë se BE-ja është vendosur që të vërë sankcione ekonomike në rast se kriza përshkallëzohet.